أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين Vazhdojmë lejna Allah subhanahu wa ta'ala me ajetet surën Al-Imran, thot Allah subhanahu wa ta'ala Innal ladhina yakfuruna bi ayati Allah, ata cilët bojnë kufër në argumentet e Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghayri haqq, edhe i mysin pejgamberët e Allah subhanahu wa ta'ala pa të drejtë, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti min an-nas, edhe i mysin njerëzit të cilët urdhnojnë për të mirë ndalën nga e keqja. Dhe beshërhum bi adhabin elim, ata kalzoj lajmëroj atyre se ata ka mi kap dënimi madh. Ulaike alladhina habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, atyre ju kanë humbur veprat në dynjë dhe në ahiret, wa ma lahum min nasirin, dhe ata nuk i ndihmon kërkush. Pra përkthimi ajeteve është ata të cilët i kanë mohu argumentet e Allahut, i kanë mbyt pejgamberët e Allahut pa drejt, i kanë mbyt njerëzit të cilët kanë urdhëruar për të mirë, kanë ndaluar nga keqja, ata lajmërojnë se kanë i kap dënimi i madh, edhe nëse kanë pas dënë vepër të mirë në këtë dynjë, kanë ju humbën, edhe në ahiret kanë më kanë dështuar, për ata nuk kanë ndihmës, nuk i ndihmon kërkush atyre. Kurse komenti i ajeteve është Innal ladhina yakfuruna bi ayati Allah, ata cilët kanë mohuar argumentet e Allahut subhanahu wa taala, kanë thënë komentatorët e Kuranit është fjala për jehudit, për banu Israil. Për shkak se këta i kanë mbyt pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala. Innal ladhina yakfuruna bi ayati Allah, ata cilët i kanë mohuar argumentet e Allahut subhanahu wa taala, wa yaqtuluna an-nabiyina bighayri haqqin, ai kan mbyt pejgamber pa të drejtë janë jehudit. Populli i cili ka mbyt pejgamber të Allah subhanahu wa taala janë jehudit. Pastaj i kanë mbyt edhe çdo kon që i ka mbrojt pejgambert. Dhe transmetuan hadith se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë banu Israil jehudit i kanë mbytën 70 pejgamber për një ditë. Për shkak se përpara ka pas pejgamber më shumë. E sidomos të banu Israil të jehudit. Dhe Allah subhanahu wa taala sa herë ka vdek një pejgamber, ka qenë një pejgamber. Ndonjëherë qënte 2-3 pejgamber në një fshat. Ndonjëherë qënte pejgamber edhe më shumë, për shkak të prishjeve që kanë pas ata. E kanë mbytën për një ditë 70 pejgamber, para dite. E mas dite i kanë mbytë edhe 100 njerëz të tjerë, të cilët e kanë kundërshtuar mbytjen e pejgamberëve. Se ata vetë se i kanë mbytë pejgamberët, i kanë mbytë edhe krejt njerëzit të cilët i kanë mbrojtë pejgamberët e Allah subhanahu wa taala. E kanë mbytë në fillim pejgamberët në ditën, e pastaj njerëzit që kanë pasur me detyrë me kundërshtuar të keqen, njerëzit të cilët kanë urdhëruar për të mirë, e kanë ndaluar ka keqja, ju kanë folur se këto që i keni mbyt pejgamberët, kjo është punë për punëve të këqija, pastaj kanë mbyt edhe këta njerëzit e mirë, të cilët i kanë mbrojtur pejgamberët. Për këtë tha Allah subhanahu wa taala innal ladhina yakfuruna bi ayati Allah, ata që i kanë mohuar argumentet e Allahut, o yaqtuluna nabiyina bi ghayri haqq, e kanë mbyt pejgamberët e Allahut pa drejtë. O e këdullun e ledhin e emrun e bilkisti min e nas, edhe kanë mytë të ata të zilet i kanë mbrojt për gëmërt, dhe beshër hun bë adhabin e lim, përgëzoj ata ose lajmëroj ata se ata ka më kapë një dënim i dhemshëm. Po ashtu ka përmen imam Sujutiu, se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë, ma i keqi popull, njerëzit më të këshi, janë njerëzit të zilet i mbysin një, ata të zilet urnuhin për të mirë ndalën nga keqja. Nuk ka njerëz më të këshi, se ata të cilët i mbysin dietar të muslimanëve ose i burgosin dietar të muslimanëve,
ose i pengojnë njerëzit të cilët turnojnë për të mirë ndalun nga keqja. Po ashtu ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam, ma njerëzit e këqij janë ata të cilët prej tyre kanë frikë muslimanët, ose prej atyre nuk janë të sigurt muslimanët ai njerëzit më të këqij. Për shkak se njerëzit më të mirë janë muslimanët. Dhe çdo kush që i pengon muslimanët në çështjet e tyre, atëre këto janë njerëzit e këqij. Dhe prej muslimanëve më të mirë njerëz janë ata të cilët urdhnojnë për të mirë ndalën nga keqja. Ata të cilët i kapin kokat e muslimanëve, ose i mysin kokat e muslimanëve, ose i mysin drejtuesit e muslimanëve, nuk ka dyshim se ata janë njerëzit më të këqij. Po ashtu, transmetohet se pejgamberi alayhisalatu wassalam e ka vlerësua, ka çmua, ka ngrit shumë lart urdhën për të mirë ndalimin nga keqja. Çështja po është armisht e Allahu subhanahu wa taala. Janë ata të cilët i mbysin pejgamberit, edhe i mbysin ata të cilët janë të ngjashëm me pejgamberin. Këto janë njerëzit më të këqij. Çfarë do emra që i lënë ata vetes, çfarë do që quajnë ata vetes, se kanë era ata thonë se janë musliman. Ndonëherë nuk thonë që janë muslimanë çfarë, çështë do të jenë emërtimet e tyre. Njerëzit më të këqij janë ata të cilët i mysin pejgamberit. Po tash pejgamber nuk ka. Janë trashëgimtarët e pejgamberëve. Janë dietarët e drejtë, të cilët turnojnë për të mirë ndalën nga keqja. Edhe folin haptas për devijimet e atyre të cilët i udhëheqin vendet. E çdo kush tash i pengon këta, mund të tyre, ai burgos këta, ai mysh këta, këta janë njerëzit më të këqij. Edhe ndihmësit e tyre, ata që i duan këta, bën pjesë të ata të cilët i kanë mohua argumentet e Allahu subhanahu wa ta'ala. E çështja e dytë është urdhri për të mirë ndalimin nga keqja. Pra çështja e parë, njerëzit më të këqij janë ata të cilët i pengojnë dietarët, njerëzit e diturisë i nolin, ai mysin, ai burgosin, ai shpifin për ta, bën punë me ndërpre davetin e njerëzve që thirrin për të mirë ndalun nga keqja. Çështja e dytë është detyra juaj për me thirr për të mirë me ndalun nga keqja. Ma kemi full disa ligjërata që kemi mas namazit drekës për urdhrin për të mirë e ndalimin nga keqja, por se do t'i përmend me disa argumente të cilat kanë ardhur në tefsir. Ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam, ai që urdhon për të mirë e ndalon nga keqja, fa huwa khalifatullahi fil ard, ai është të e quen në vend përgjësin që Allah subhanu tala e ka dhonë në tokë, edhe është trashëgimtari pejgamberve, edhe është trashëgimtari Kur'anit i librit që ka zbrit Allah subhanu wa ta'ala. Ka ordi njerit e pejgamberi alayhisalatu wassalam, ka thonë ja Rasulallah, am të regon kush është njeri maj mirë. Ka thonë pejgamberi alayhisalatu wassalam, amurum bil maruf, maj mirë njeri është ai që i urdhënon të tjerët për mirë, wa nahahum anil munkar, edhe ai që i ndalon njerëzit nga keqja, wa taqahum lillah, ai që i tutët Allah subhanu ta'ala, dhe ai që i mon lidhët familjare. Pra në këtë hadith pejgamberi alayhisalatu wassalam ka përmend katër cilësi, nëse dëshiron dikush për neve më konë për njerëzve më të mirë. Me urdhnu për të mirë, me ndalu nga keqja, me respektu urnat e më lërgu nga ndalesat, me thonë më konë takua, i devotshëm, edhe me i mon lidhët familjare. Thotë Allah subhanu ta'ala në Kur'an, el munafikune wal munafikat, munafik burra e gra, badu humi mbad, ata jenë njohit njëni me tjetrit, ata jenë miqë, shumë njëni tjetrit. Je murune bil munker, ata urdhnojnë për keq, o jenë avnë anil maruf e ndalojnë nga e mira, për kundra muslimanve. El munafikun, wal munafikat, munafik burra e gra, badu humi mbad, jenë miqë njëni tjetrit. Puna të në vështë e mërru në bil munker, urdojnë për të këqia, për pun të keqe, epse në dënjera ta, që punës keqe, alon emrin art, alon emrin civilizim, ato qështje tjetër është kjo, e nësishme është se urdojnë për pun të këqia. O e nëvna një munker, e ndalën nga pun të mira. Kurse për musliman, dhe të Allah o lëmuminun e o lëmuminat, besimtar, burra, gra, badu me u lea o bad, jenë mishte njën e tjetërit, ja mërune bil marufi vë nëhëna një munker, këta urdhnojnë për të mirë ndalojnë nga keqja. Ose dalimin mes besimtarit e munafikut, ose besimtari urdhnojnë për të mirë ndalojnë nga keqja,
munafiku urnon për të keqe ndalën nga e mira. Dhe urni për të mirë, e ndalimin nga keqja, është prej shenjave, në më thërë nëse gjindet të një besimtar të një musliman, është prej shenjave të mira. Kurse nëse nuk gjindet të një njeri, atëre është prej shenjave se tregon se personi është munafik. Po ashtu Allah subhanahu wa taala i ka lavduar në Kur'an ata cilët urdhnojnë për të mirë ndalën nga keqja duke thonë innal ladhina makkanahum fil ard atëve cilëve na japmi autoritet për shtetin tokë e kamu salat e falin namazin wa atu zakata e japin zekatin wa amaru bil maruf urdhnojnë për të mirë wa nahu anil munkar edhe ndalojnë nga keqja ne urdhni për të mirë e ndalimin nga keqja ndo njerët sjelin rëzik, ndo njerët sjelin problem, ndo njerët bjen keq, në këtë dy njëmë me urnu për të mirë, e me ndalu nga keqja, por se, me gjithë ato, duhet me urnu për të mirë, edhe duhet me ndalu nga keqja. Pse? Por shkak se, ata cilët kanë fol, i kanë mbrojt pejgamberin e Allah në kohën e Beni Israilve, shka kanë bo, kanë urnu për të mirë, e kanë ndalu nga keqja, shka i kanë dohë dhe tërve, i kanë mytë. E nuk thuat të dami dobija, se me bo më lonë urni për mirë, e me ndalu nga keqja, këta këshim pështu, si kësh mytë kërkush. Ishin bo bashkë me ata, s'kanë bozojnë mytë, pejgamberin t'ju mytë, asin kënë terrorista, u kry puna. Ama, me urnu për të mirë, e me ndalu nga keqja është detyrë, edhe nëse t'godet ty e keqja. E nëse mbytesh për këtë çështje, to do të më fol. Thot Allah subhanahu wa taala, "Omur bil ma'ruf, urdhno për të mirë. Wa anil munkar, edhe ndalo nga e keqja, wasbir, e si të urdhnosh për të mirë, ndalesh nga e keqja, kanë me të ndodhur fatkeqësi, po duro, bën sabër, ale me asabek në ato që kanë me të ndodhur. Allah urdhon, na urdhon neve që të urdhnojmë për të mirë, edhe të ndalojmë nga e keqja. Edhe si të urdhnojmë për të mirë, ndalojmë nga e keqja, bën gati. Se kanë me të ndodhë ty e fatkeqësi, kanë me të ndodhë probleme, po bëmë sabër në ato që ka me të godit masi që urdhën për të mirë e masi që të ndalësh nga keqja. Po ashtu, ajë që urdhën për të mirë e ndalën nga keqja ndë njëherë, mashtrohet prej vezveseve të shejtanit. Nga se, urdhni për të mirë e ndalimin nga keqja është detyrë, me folë për mirë, për punë të mira, a me ndalu kundër, me folë kundër punëve të shia është detyrë, një detyrë. Detyra tjetër është vetë më ndalu nga keqja, mos me punu vetë qatë keqe, edhe vetë me i punu atët mija që imi t'i urdhnu. Dhe kjo është qështja e dytë. E ndonë njerë njëri nuk e ka, vetë nuk është qashtu që shpufurë. Por shumëll, urdhnon njerëzit për mira, vetë nuk t'i bo që t'u punë mira. E ndalon njerëzit nga keqja, vetë t'u i bo që t'u t'këshia. Allah subhanu tëra ka thënë Kur'an, e të emru në nëse bil birri vë të nësonë në A për urdhoni njerëzit për mirë, vetë nuk i punonit mirat. Në hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë ditën e kiametit, ka mos sill dikush për njerëzve në xhenem, sikur sillet magari rreth lomës, kush e din lomën përpara, e din. Edhe zurt atina kanë mëkon jashtë, e ka mos sill zjarm xhenemit. U shkon njerëzit e njohin, do çka ka puna me ty ti? Ke pas kallzuar ko xhevas ke dynjë, na ke urdhëruar për të mirë, ke ndaluar nga keqja? I thot po. E këmë urnu juve për mirë, vetë si këmë punu. E këmë ndalu juve nga keqja, a vetë i këmë bëqa du të qia. Dhe kjo është një dënim. Dhe ajë cili urnon për të mirë, e ndalon nga keqja, por vetë nuk është qashtu, e merë dënimin pëse vetë nuk është qashtu. Kurse ajë cili vetë nuk i punon këtë punë, edhe nuk urnon për të mirë, asë nuk ndalon nga keqja, e ka dy dënime. Dënimin e parë pëse vetë nuk u koni mirë, asë ndalon nga keqja, E dërimin e dytë pse nuk ka urdhnu për të mirë, nuk ka ndalu nga keqja. Me këtë dojmë me thonë se nëse dikush për neve nuk është preciz, ose nuk është shumë i sakt në veprat mira, kë nuk dhe me thonë se du të me shujtë mos më ju thonë atjeve punoni. Ose nëse gjinët me ndërën në gjuna, kë nuk dhe me thonë se s'ban më ju thonë tjeve mos e bani këtë gjuna. A ata që punon ti si gjuna është gjuna joti dhe për këtë dënosh. A nëse nuk folë për këtë keqen, është dënimi i dytë, që e mërë për shkak se nuk e urdhnuën për të mire, nuk e ndalu ka keqja, edhe përfundimi kësaj qështjeve, se është pak qështje, është e komplikume, është se ne kemi dy loj obligime në këtë rast. Obligimi i pare kemi me punu të mirat vetë na e më largu nga të këshia. E obligimi i dytë me urdhnuën dhe tjertë me punu të mirat e më ndalu nga keqja.
Nëse i kem të dyjat, alhamdulillah. Nëse si kem të dyjat, bilet njonën me pas është ma mirë se sa mos me pas asë njonën. Se mu dënumë për një qështje është ma lërë, se sa mu dënumë për dy qështje në ditën e kiametit. Vashtu, kanë përmenu lehmat e selefve, se nëse një vend, të një popull janë 4 lojet njerëzve, atëre këta, po kjo popull, kjo të njerëz, janë të mbrojtur prej fatkesive, janë të mbrojtur prej belave. Imamul Adilun është i pari nëse kanë prisat të drejt, u thesit e të nëve janë drejt, dhe drejt janë vetëm ata që kulun me Korane me sunet tjertë, ketë janë shtrëmët. U Alim, lojnë e dytë njerëzve është me i pas djetartë, ala se bil il huda që udhëzojnë për drejt, në rrugën e drejt. Se edhe djetartë janë dy lojnë, ata që thirin për nuhën e drejt, ata që thirin për dyrë të gjehenemit. Ka thonë pejgamberi a.s. ka marrë një kohë, disa ata duken të poblë si janë djetarë, thotë pejgamberi a.s. duat ila babi gjehenem, a thirin për dyrë gjehenemit, drejt me quen gjehenem. Ata i kanë teshat e ulemove, e djetarëve, pamit i kanë djetarëve, edhe venet i kanë zonë postet e djetarëve, ama davetit të në thirjet, thirjet të tënve, janë për zjarën gjehenimit, nuk janë për gjendet. E, ku që ka prisin e drejt, një popull që i kanë prisat e drejt, edhe i kanë djetarë që thirën në dhëzim, edhe i kanë njerëzit të cilët urnojnë për të mirë, ndalojnë nga e keqja, edhe i nëzisin njerëzit me mësue, diturin, nëzisin me mësue Kur'anën, hadithin e pejgamberit a.s.m., edhe i kanë gratë e mbuluara, këta janë 4 lojët e njerëzve, nëse këto 4 cilësi nëse gjindet të një popull, këta janë njerëzit e cilët janë të udhëzumë. Ata popoj, për që ta ne do të më mënu, me nëzirë, me artë një kohë, që muslimant me i sëndu njerëzit e drejtë. E djetarët atë në muslimantve me thirë në zimë në rrugën e saktë. E burat e këti veni me urnu për të mire me ndalion nga keqa, e me nëzit të rritë me mësuhu Koranin e hadithin e pejgamberit Alejhi Salatu Wassalam, edhe normal gratë e muslimanve do të më konë të mbulume, për shkak se prisha fillan kur prishën gratë. A qështja e fundit, ka arti njëri një sahabe një shoki pejgamberit Alejhi Salatu Wassalam, të pejgamberit Alejhi Salatu Wassalam, ka thënë ja Rasulullah, kur nuk mujna me urnu e për të mirë, e nuk mujna me ndalu nga keqe. Tha pejgamberi a.s. nuk mujni me urdhun për të mirë, e nuk mujni me ndalu nga keqe, atëre kur të ndodhë, aje që i ka ndodhë popove që kanë qenë para juve. Ata i tha nja Rasulullah, shka i ka ndodhë popove që nuk kanë para neve? Tha pejgamberi a.s. atëre, kur prisi njerëzve, është i vogli i tënve. Në thënë përka dituria, përka devatëshmëria, përka besnikria, përka amaneti, është maj keqë i tënve, a është bo kryetarit tënve. është rrenë që maj malë, zinaqari i flishtë, e qëfari i malë, a është bo i pari i venit. Dhe kjo bënë vakia. Edhe, kur të shtohet e keqëja, këtë shtohet, këtë bëhet zinaja, më konë si kur qështje e mirë, edhe atëre kur diturien, qështjen e dituris, qështjet e meseleve, qështjet e fetfas, i murin dorë, atatë cilet pejgamberi a.s. mi ka qutë, që kur më thonë, më është bërlëgë, a njerëzit, folin e më në të fesë, atatë cilet për vetë jenë mas lartë i pe fesë. Ajë për vetë nuk ka kush me fejë, s'ka kush farë vetë nuk është në fejë kërkun heqë. E folë për qështje të rëndësishme, për qështje të maja, për qështje madhore të i meti, edhe njerësit e ngojnë këta, atëre këto ajë që ordonë për të mirë ndalën nga keqë, ata vitë du të me mytë më nere. Se në këtë venë, në qëtë të shëshni, ajë që ordonë për të mirë, që ndalën nga keqë, o kriminel. Se këta kret janë të keqë, asë një nuk është mirë për këtën venë. E kur që është me folë këndre krenve, këtë në këtënve, edhe kren në aspektin e fetar, edhe kren në aspektin e regullimeve, atëre këj që është qua këndre këtënve, është qua këndre këtë popullit dhe logaritet jetë njëri prishëm.
Për të pejgamberi alayhi salatu wasalam, kur han hadith se Allahu subhanahu wa taala nuk e hek diturinë prej kokave të njerëzve, por se e hek diturinë me vdekjen e ulemave, e kur vdesin ulemat me ulemave ulen ata që janë jahila, ata që nuk kanë dituri, as nuk janë vetë fetar, nuk janë vetë që e praktikojnë fenë, e japin fetva para njerëzve, e njerëzit shkojnë i pyesin ata se njerëzit kanë nevojë me pyetën dikon, ata i japin fetva shtrem, edhe me këto e humbin veten, edhe e humbin ata cilët i kanë pyetën. Ne lusim Allah subhanu ta'ala që të në mësaj me ndaluë nga kje që a me urdu për të mirë. Qaqë sa ka mundësi, aj që ka mundësi me fuqinë e vetë, aj që ka mundësi me gjuhën e vetë, aj që nuk e ka atë mundësi atëre vetëm me zemrën e vetë. Ne lusim Allah subhanu ta'ala tje monën e pejgamberve, edhe nëse me neve ndodhë aja që ka ndodhë me Benu Israel, që i kanë mbrojt pejgamber të Allah subhanu ta'ala, e kur se si musmukon me atatë cilët i kanë luftuë, i kanë pengue, pejgamber të Allah subhanu ta'ala atatë cilët i kanë bërë pejgamber, wa kulu qawli hadha, fastaghfirullaha li wa lakum, fastaghfiruhu li kulli dhanbin, innahu huwal ghafur.